O, Enes, Enes, A me gjithë se për kur gjotë që i kam, be, hezbe poshtë zotin. Ku është doja, ku është varrimja? I kujt? I Tahirit e? Mare e kanë kidnapu. Ka që Tahirit se e kanë kidnapu se vrajtën, a? Dajnë, dajnë e kanë kidnapu, o klub, për kur gjotë që shikon hiq, as t'ja se dajët. Nga doj, Enisi, më ka porosit që ty, më qëti, me vrau Tahirin. Po tash ti kur të vjen Enisi, ti thu, po, më, edhe unë kom desh me vrau më ti, e me shku mi mojt dhe vjetë burg, e anë i knena, ti tash, shkon i kallzon Tahirit, i thu që Enisi më ka porosit më të vrau. Edhe, e merr një banesë dikun, i thu Tahirit, gjojnë një dy djem, dikun të majtë, të turpruje, që kur ta vydësh ti nga të banesës këshe me vrau, ata të këtë ta prujnë. Këtë, këtë, të marrin bedoja bedesina për filma, të marrin ata tyje, edhe bohën një farë lugë mohe. U kry bedash? Ane, unë zosë këtë punë, ti shko te Enisi. Enes! Që i betojnë këta dhe kanë rrua të e ma e mi një ma i kompletu me të të. Daje jot i kompletum? Daje jot? E, Enes, e qysh me këta punë jenë? O, vlla, shkoj njëre, e mësum një se çka duhet me bo. Po ja kom shumë Ja nisi, ja nisi ty u dridh dora, dhe të anke kapën edhe e kidnapun, edhe unë veç u mshef atje dhe ika. Çka unë të haja? Unë ja kom shumë Edhe ja nisi të kesh plus e plak. Ma ja shuma një film tash që që kidnapohet njeri. E tash, e tash. Ne, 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 veç për... Ku i ki marrë ti këto teshave? Ma, kaltrina mi ka dhon, mi ka prun. Te, tha vesh i burri jam, tha Po? se. Ha. A e din të kujnë janë? Ja, ty be si shkruj ke kërkun. Aha. O, te lejmë teshat se sen tjetër është po. Tash, a i na halon hasmërina, a? Vazhdojna që ishin në konë. Ja, ja. O, Zef, ez be se s'jam edhe mirë kese Po, kishtë po, shku. pasha, zotin më ma njes. Qysh be për me? A e krytët punën? A keni kry në punë? Jo. Kur ta kishi kry punën, atëhere po. Edhe ato konë fjale veç për ty. Në kosh burë shko kryje ti punën edhe vazhdon marrëveshja që që kina pas. Jo, hiq mos merr frim. Hec. A, u ga u që petëm se veç te më në shumë kry punë. O Zif! O Zif! Tash se merr. Kush e duron pastaj? Çka të bëve? Çfarë kem të bëmë? Dorë se me nis. Ka shku, ej, ka shku mëre? Kush be shko po, kush ka shku? Po qyre? Ai non be? Ndash ai non, ndash ai bab. Ajo ka shku, e. Mara po na sjell bela ma të madhe që asaj pitutna. Valla po, bab. Bile mundë me thonë se dhe më ka kidnapu edhe... Se me na puru bela, po nëse kina përzon vetë pas ka shku. Mara, ajo që tash unë e fort shka mos. Shka më dhe i besoj, po unë e kam djalin viç, viç. Mëre, mëre, ej, mos një të lutë se nuk e di çka të ndodh. Që më ka bo krejt më ka përzije, valla po s'di çka me bo. A, di që ki me bo? Më që i zitit me krije. Majmun. E, budalla me krije, valla budalla. E, Ja, lo, mirë po të thë. Mëre, nuk e kam bëtë galeve, na në bënja shkeni, shkeni për mledh. Qetër gale unë kam, Rama s'mujti me myt Tahirin, së ne vrajti. E, bash mirë e ki. Kur thash unë të shkoj unë, më tha dhe jo. Da, ja, këtë, që është ai, o, një pulë më së në vret, e të ta vetë, sa? Ti mu, ja, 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 bijës, rea bijës, që? Edhe ku është Rama? Thirr mani. Thirr shpejt, shpejt. Po nuk është be, nuk është se e kanë kidnapu, njerëz të Tahirit e kanë kidnapu. Aj, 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 shaka ka bo, bre. Amater. E, tash paska me kallzue krejt të rënë në mrenë, kush e ka porosit vrasjen. Aj, ku, ku. O Enis, pa pse be vlla s'na le veç me të këtë problem që i kena, po pse be kruesh be? Pushka top ju boft kujt doja, more vesht? Duhet me mledh burrat, sa se me korite, duhet me alon fajin dikujna. Mos me marrë për me veti. More, te Tahiri, ne na korit. A te Nazmija si na korit. Edhe s'ja falmi. Ajo ka korit e na bile. E, Ngoni ka. Nazimin mos e lishoni bre. As frymë e marrë bile. Po dhondrin lishoni se atë e kam qikën e duhet me çu. Ushqime, pune, ka punë me qikën teme. A Nazmisë? Ha, kryet shtypja, kryet shtypja. O bo, po edhe të Nazmijave me këshirë bash hollë hollë me këshirën. Qika jonë be ka fajn? Ajo e do djalin? More shtypja, shtypja mirë, shtypja kryet. Ja. Unë, unë e që menoj. Këtë dhëndri me, me marrë me të mirë. Dhe ashtu ashtu, bënë me këshirë më utë, në thënë. A për qërë të Dhondrin, unë e marr me të mirë. Ama ju, mane pak me qere, kushëm, s'pe do njëqë. Po në ashtu se dojna. Ashtu se dojna ne. Po. E, vazhdoni pra. Shka të mirë. E. O, gjo, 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 gjo. Da besim treme. Ha. Nga hoxhë. Ha. Gjithë që është dhe më mu. Kena ra në bele, unë, gruja, baba, doja, me kejt kena ra. A kejt ju keni ra në bela? O, unë, baba dhe doja, gruja i ko këshi. Ka da beber se ku e gjajni kur o njeri ma ngusht, kallzo me një hepi sefte, te bagji men shumë dukesh. A po de? Si po de, gju ba, haj kallzo pi Po sefte. kena ra n'bele, hajde amanin ta kam pajtën, a drejtën, a nuk zeutit se kërkasina. O të shoq, di xhenaze i kam une, mas dreke duhet i drejtojmë të deja. Bon sabër se ku e gjajni ma ngusht kur o njeri. Ani hoxhë, ani, ani mos, që po vi po të nimaj me lo njonën, ti njonën. Estagfirullah, më njara be ju, baballarët tuj be nuk i lani, ju dhe lani halkit. Haj shko në shpej, prejte në dëvej mas gjuma, dëvej mas gjumanje, shko. Hajde, hajde. Oj bi, oj bi, dil, dil kështu ku me gjali. Ai bo, bajdzifi ki Gjermaninë e ka shetit e po hup këto. More këto tut s'kam besë, ej! Po jo be bob se ti s'ki besë, se me pos besë nuk rri këtu, po del. Jem shel në dhomë me mu këtu tanë ditën. Jo, se jam të muj pikomës, se mo t'i kisha talë. Aha, e dim, e dim. Krejt e krejt, ama tutën unë s'e njoh. Ajo të njeh ty, po shyqyr Xifi nuk të ka ga ty. Xifi me m'pas ga mue, baba vet hajke edhe sot. Po bi. Ani pra, kur shkojnë masanej e ves babën tam. Jo be, llafi është. A, llafi. A, pra mirë. Diçka, po shë një 10 minuta, edhe po me dalë për ka oborri. Veç pak një 10 minuta të pushoj. Po, kismet ka oborri me dalë. Oh. Uuu, ka pa gjysh, o! Shej të bo? U kënau që e hajt. Se bre po ha kikirika për pik qefit. Edhe syni pëc ma ban prej kërkujna. Uuu, ka pa E gjysh. këm qitë punë terezi bre. E di çka thonë pleqt. Që ke pas ka qitë punën dy zen. Që shtu unë jam. Dy zen e kam qitë punën. He. Halal këta, ë, pa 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 gjysh, nga nga. Edhe na mirë jena. Mirë boba, mirë nusja, mirë doja. Shka ma mirë be për babën tanë. As për ben teme be. Unë katil jam. E i gjashti Nuredin me rënd janë familje. A je të kuptue? Ej, ej, gjasht breza të përsërit emnin Nuredin. A je të kuptue o hut? Qa po kështu si hut? Ë, ka pa gjysh. Kejti kem rrinë qëtate, ha? Ej, 600 vjet, puna për 600 vjet. O, hajvan. O, E, a ka pa të rem, bre. A ka pa gjysh. E boba jam, a i kam rrinë qëta Nuredin atje? Po ka pa gjysh. Po shaki, maj. O, ka pa gjysh. O, o, Bo bre, shka keni bre? O, pse që ka me kikiriki bët? Për mos të ma po, për mos të, për mos të, për mos të. Po, a, po, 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 qysh? Po, Ço baba? Ai të re baba. Kikiriki, kikiriki. Kush be hey? O, kikiriki. Re be hey. Kikiriki, bre, kikiriki. Kikiriki be. Po, po, dale me çfarë? Hey, Hey, o, dale, bre. O, dale se kikiriki. O, dale çfarë do të Oh, kikiriki me atë në fyt, bre. Që, beshe që kikiriki. Oh, Kikiriki. Oh, që, kikiriki, që, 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 kikiriki. Ja, kikiriki. More, unë këtë jaj kikiriki, që, që, kua kikiriki, që. Ne, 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 kikiriki nec. A je mirë apo baba? Qysh? Ec be ti a je mirë. E, hajde këtu një shpia se kikiriki vetë e heki. Vetë e heki kikiriki. Ec, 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 pak, ec, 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 ec. Ec, ec, pak. Që baba, s'u ta mshova bash. oh, a be lene, be lene, bre, oh. Lene me kikiriki me në fyt. E be ti me këtë kikirika. Ta u djet, ta u djet, i po kikirika tonë dhe në. Nuk kemi këshia me ti. Kam të pasë dhe kikiriki. E me kikiriki ti e. Qa ke baja po të erë? Ha, ke të të hec baba. Ke të hec. Pse bre, pse bre se lo me dek qatë moment? E, qka u bo mëre, folni mëre? Ma tash e ke të të shku baba, unë e pështova, ha? Se? Boba jytë këtë me të bobën ta ma? Që, që, që ka shejtanit? Na e bëshas kikiriki ke të mytë. Dulla? Dull kikiriki. Jo bre, kikiriki me çaj. Ja ka zonë kanalin e frymorës. Aj. Po ato e kum pështu. Ke të hec njeri. E. Moj men, tash, na prap i kena fajt. Pse më re, po, si kum po, pa kikirika burrit plak. Po su desh bre, as minimum bile. Uh, po shkoj të shoh unë se më duket ju nuk jeni normal as njoni heq. Po valla baba gjyshi. Pasha zotin ngëm shë po të thëmë. Hmm. Veç ma kanë prish azilin. Se në vend për këtu i tonë e kisha ik. Po, a? Po, bra vallaj. Ku e ki dojën? Se di, A të shpia ka shkua? se di. Kur gjonë s'po dishe ti? Gjonë e që të dit, edhe mos më le vetë. Më na që ku jena shë po tutesh? O i kam të muhabete me ato pak ma qelë. Mm. Ja dhon me agën babgjysh mirë i kam punë. Po, a? Po ti. O, copa, copa o bonfshi bashkë me babëshin tonë. Copa o bonfshi. Bashkë me ty je. Ha, more birë. Geron lukë. Ah, more birë, more birë. Çka ndodhi o Bob? Po sha me të kallzu bre babës, ve kesh të angër kikirika, mi kish ble dulle, di që i kam shumë merak kikirikat. Erdha i bërë jote, s'di çka foli, diçka, ai edhe kërk, me kikirikin në fyt. Pa shë bëri ata? Mëra pis be, mëra pis, më zgaba edhe nere e prej që kënë temi. Gërklanin të nëzeri për fytit, majmun! Po fol me bob, fol, fol më çka ndodhi këtë kallzo konkretisht. Sha me kallzu babës, kesh të ongër kikirika. Edhe sa mirë bre hajshna be, erdha zifi bre, e diçka të di qaj, që shpor pak pa lidhe, fol. E tha një fjallë ati pa, kejt ato gjash në redina, 600 vjetë baba e mi njefa, kër më tha ashtu, veç të me ben fyt. Ja, keshtu dik, keshtu dik. Ah, Mëre bo, mëre bo. Pare se sa ki mu zhgoj me kikirika ti. Rebe, rebe më pse pas kam u zgoj. Kallzosh ti ti kjo na intereson neve. Xifi, dhëndrion, a dashti me të nimu? A dashti me të myt me kast kur kur të pasë që ashtu i të hek? Ja, ja, që tash me fol drejt. Xifi dashti me m'nimu, ama i Nazmija e ngrefke, mos me m'nimu e. Aj majmuni. E di valloj o Bob, se edhe në shpi veç po fol pa lidhje. S'është normal aj. Pa, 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 pa. E ma sa që ashtu, unë e natën kam e shku. Me kam ja mush gojë me kikirika, me se e mitë ka kikirika njerin. Budall. Më budall. Budall, bre, budall. Mik, ku je? Ha? Shka që për ti të bëjnë jetë, më këtë në fëmi nuk ka? Jo, dhe kush, kush bërtet? Ti be, unë pse jam lejë morat, ki bërteta? Miko, prej se ka ardhë Zifi, ti krejt familje të ma përzi. Pa rre be bo bre. Rre se më paskon ty e, të këtë qenë kopë, të qenë lidhë për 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 zi, për për ti li se ashtë ka mami i thënë këtina, edhe të kishë thonë kjo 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 ma pisi. Qenë. Zif, u krya e punë me sukses. Unë më rre vesh, Allah të kupta. Qëlla punë, ha? Qëlla punë? Ue, doja. He. Ka im bele me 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 ato, Tahirin. Për ty, mu, ma shumë për mu e. Ej, ha, nëse më të madhe heq. E, kjo po. More në me Nurën kena belo, ej. Jo me Tahirin. Me Nurën kam belo. Jo me Tahirin. Më dhanë, kjo nëse jam. Nëse ku në kam, më Po, kë nuk e di se në tana ont, në tana ont be me lasera të këshyrë. Moni, moni se pasha një zët, ja marrë ftyrën ju për zot pishpije. Pa. A, me Vladin s'ka e kare. Mm. E thivit babë mi thonë. A dhe mi thonë babës, a? Po i pokë bre. Po pis bre. Po krye lakëm bre. Po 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 dreqi që e kom bre. O Xhif. Fale. Na, pa qarë do është du të me thirë nisin, edhe me ja kalzu do mua vete. Doj. U kry po, mas pari dohet veçon edhe te, me më lavë këtë farseni. Hmm. Ej, unë e bab jam, krejt du na me ditë senet. Krejt dhe kam i ditë ke. Qështu po e tham? E dhe e marrë ti. Kemi për pasulit të më gjere, kështu. Me ko, me ko, mos i ndrëm kapuqa të dytë minëren. Ta dish. Ledoj. Ledoj se baba pas ka me vrau Tahirin. A ki me vrau Tahirin? Na ta gjojna. A je? Ha, dhe të të dhez. A dhe kompresor, jepi. Aj, le, mos u munoj që. E kuptum. Uh. Hajt, hajt bobin mrena. Hajt. Hajt. Hajt, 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 hajt. Hen, çu. Nashta po e pengoj pak, a? A be hec. Hec. Ah, ah, ah. Ah, more Nur, more Nur. Ah. Kjo, ku çfarë bobe i but. Po mot, një ve, një ve. S'po durot. Ka të të tec. S'po durot ka një Ai, kukun. Po Enes! Enes! Shka ka be kishti me këtë bë? Qa ka me pas be vlla, dhe unë të reko e nisim, pse mos me Ja, thirë? ndoshta i dojna për naj sen, për naj punë, be, që ka me pasën, ej. Po Enes o! Enis, mos e beso babës, mos e beso. Budall, bre, budall, qysh ka na bone, bre? Ej, mi mledh pes katunde, s'munet ben me dal me krye me ta. Ej, qysh ka na bone, çfarë Po edhe unë e di shka ka, a, a, a dalë nis? Jo ti rre, se na po shkojna, edhe shyqyr baba kë ka mirë. Po, po, mirë, mirë është shyqyr, hajde, hajde motër, hajde, hajde. Ku dyshon, Dëllo? Çka dyshon? O babë, Ha. unë e dyshoj te Nazmija, sa ajo është gjelpone e drishkt, infekton e. Edhe, ma se sa të donë mejdan, ka diçka ate. O, pa sherri njëherë. Ku e ka dit Nazmija se Xifi ka me e marrë që kënë tonë? Ma fell është puna, Dëllo. E po, Xifi babë, s'ka që të kush. Po Xifi e ka bo, ma kush e ka detyru Xifin? Bab, valla be mi morë mend, le, le ke, ka vik. Fol be Zif. Motër e shkom rejna. Me një herë, vlla. Kja, kja. Mu mgu mu, qështo, a? Për me të ngu gruja ti qështu, duhet me të ardhë era duhan ka goja e din, edhe një 8 metra, 10 metra larg era nërsetla me të ardhë, me tani era nërsetlave njerëzit, e atëherë tutët gruja. Fol më shpejt, fol. Hu! Erdh. Kush erdh? Doja, doja, i, i shik. Kërkush bezë më thash se shti erdh dikush. Një me ka ardha? Po, vallahi. E paska kallzu krejt planin pisi. Edhe? Edhe, une, s'dita që me bo, thash vi të kallzoj ty ma shpejt, mine, mine, mine. Shko, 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 thirrma ma shpejt, shko, thirrma ma shpejt, ma shpejt, shko. Dojna? Jo me thirre Nazmin. Dojnë be thirrma ma shpejt. Pa doj! Bëri zo ma shpejt. Pa doj! Tash e kuptojnë se çka ka bon ki njeri kuq që i thot baba. Doj! Pa doj jo! Që, që, u zunë kjo pis jam shurë. Qu, he që shë që shë ka. Hajde, hajde dhamë, dhe ti, hajde. Hajde, që po shkojna? Ja, që shë kini një këtë punë, vetë betisne. Ah, ani be dhamë, dhe më funi s'ka më koni mirë për ti, ta dish. Hajde Rom, kadal, kadal, hajde, hajde, hajde. Hajde Rom, që e bile po qona edhe në kom, Rom. Sugot, sugot, Ja, më sugut, ja, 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 ja. Që shka drejtë? Ku je Rom ti? Ku je Rom he daja i Selman Kadris? Ja, më s'kam të zonë. A me mshel be ti gojë, se, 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 se. Ej, Hajde, hajde, dhondër, folni me mos të nervozim. Që keni? Romo. Dulla mujti. Që ma blini pa qitë cigare. Shka pa drejtë? Pse ti Rom ke kallzu këtë të Tahiri se kush ta ka bon planin për me vra Tahirin? Ej, nal, nali veç pak. Ej, a ti ke kallzu diçka për mua? More, Po pasha krype shiqer, pasha bukën, pasha allojnë, pasha zutin, pasha... Fol! Po, shtet të poshtë pak. Pak të poshtë pak. Mo, mo, mo. O Rom, unë e kam dorë, unë e kur e shloj, unë e kur du. O, te poshtë. Po, po vravni besina për film, Allah hile, qështu. Staj fol. Moj të poshtë. Xifi, jone. Shë. Që ti? Ke, Shka bëne? Bash keni kon ju a? je, ke, ke. I bëhe te nes, na bash, na dojna konë bar. Po e ke bëjë unë jam qa në ina se vetë. Që, që, që. Folni be! Pse i të rrejt Rom se këti me mua kon? Po, ma, ku që ka qenë njës punën? Haj, Allah shumë gjatë, më mund me ta gjenë. Ej, e ke veç që ta, o ti. Dhandrus, ti a? Po pasha, po largë be unë jam të... A i këta ato e zbile ma i vjetër. Pasha zutin, më dhem boba, më dhem guja, më dhem doja, më dhem të nkej. Nuk mu isha. O ti, ti që jam unë? A di çka? He. Struj, vetë ti mbano, në shpi me shku, gryen tane, motrën teme në shpi me ma pru, ama shpejt, hec, hec, hec! Hec! Ti? A me hec me në shpi edhe ti? Hec më re? Sekundi në shpi me të pa, me ma pru. Pisa të bon, pisa. Selam aleikum, o bir. Wa alaikum selam, hoxha. Si ja, je ma e. Do si je. Qaj Xhifi be një moshët ishe, më e din ku e ka shpajën. Ah, po dhëndër më re kena. Mi qasaj shumë kisha, aj, ku e di gjim A, ka çaj, zoj. po dhëndër e kam une. A shumë? Ama e ku shtaj në shpaj, zgudon me dal për shpaje. Te e kishte në shpajë. Oh, unë, unë, he. Mu luj me qatë virane se copat së ndëna gjaj. Mos e mushën shajtani ato, hajtë se shumë ka i Xhifi, hec. Jo, po, që se jam sa me këta une. Leje te si ka qajta së ndëna Hajde, gjaj, qojme, ma ato. hajde. Hajde. E, hoxha, që kjo në shpia jo? U e pas ka zonë, hu e gjenë vallë. A kjo tjetra? Jo, e, e mik, jo, di dhëndrit, ati Nazmijës. Ato livadhet, ai kusaj të ndëkush, ai keni Deni herë, lanë, se kur kena hares. vakt. Deni herë. Ua, Xhif, ej! O, du Ku shko? Am po ta? Pa, pa. Më thejri ki parës. Një me pse, ke thirrme? Se herë më ta një farë xhipi, xhipi edhe për në të ti. O, o, po pasu më bo një qa, mërë, kom ti për një... Si? Për një qa? Ama ja rabbi. Amin. Mlidhi njerëzit se u bën zez dita. Mlidhi ta sosin punën se s'kam vakat mira me jo. Atyre po më Hajt, hajt. Hini mrenda. Hajde, shka thërë ma bobëm se ma i vogël. A ka bujrë vllai zoti shtëpis? O ti, o shpia jote. Da be. O shpia jote shka thërë ti. More ke e vogli ku upi bre. Bashti ku do bin këto probleme? Pa s'ka bas një pik problemi, ama hiq, hiq, s'ka kërë çfarë problemi. Qysh be s'ka hiqa? A s'ki be pak ndërgjegje bre. O, hiq be, hiq, sivi pët sot të ma bo hiq, ama për kërkan, hiq. Hiq be s'du me një, kur gjo, hiq. More Nazmina e ka morë bijën tonë. Tahiri që ka morë bijën tonë. E, edhe nusja ka hik. Ajo është shka s'munet me shtu të vetët për neve. Vaj halli për neve. Që, që, ja sot, ja kur, nuk ja fali dakikin pushka, top bëj ju boft, kuj doje se, jo një metër, as një hap nuk thej mrap. Hiq! Po, po, erdh hoxha. Që janë njësën me qushti njerëz a për shef. Se cëlli hasmi ku me di cëlli. Ama që, shire. Do të shumë. Ha? Shire për kushan. Shire për kushan. Ej, hajde, hajde ju dy, se e ka janë të bu burrat janë lidhi. Cëll burra bre birë? Ua, ua, që ka orë, bëna qëtë cu, më na pajtu ka pak. O, shyqyr ma në fund, bre. Ej, a veç lëni të dy palë pak. Në të rregullohet kjo punë, në qetësohet. Oh, hatri madh, hoxh, se kur si isha shku. Pa hajde me mos më pa si, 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 pasqyre për mirit. Çu, hajde ma shpejt. Çu, dojnë një mem, hajde. Ka dalë, sa Çu, Çu, çu. Pri, edhe më dole Thash, hatri madh se hoxh. Qetë me pasqyre për bejet, edhe veç i këthe fjallë, hajde. Mi se erdhen konakun e gjash Nuredinave. Jo, këtë Nuredina e keni emrin a. Jo, hoxha. Unë e trashëgoj emnin Nuredin. Baba plak, i emi Nuredin. Baba i babgjyshit Nuredin, stërgjyshi i stërgjyshit Nuredin, baba i stërgjyshit stërgjyshit Nuredin. Tamam, nëse e kuptoj, e kuptoj. Mashallah, E kuptoj, e kuptoj. Mashallah e mashallah. Inshallah se nal një kur këtë emër. Edhe ky Nuredin e ka. Amin. Pa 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 pa. pa. Mirë është me hinë tem që na keni thirrë. Valla e unë se di pse më kanë tharë. Unë, unë, unë e kom thirrë, unë e kom thirrë. Ë, ngëni burra. A me shojve në alë të që atë më mos u përzin më betet burrave. Goni ka hoxha misafir te une. Çfarë halle ki hoxha? O lal, s'kam hall une, ju më keni tharë. Ju far halli keni. Mu më kanë dek, krejt. Unë s'kam hiq. Po, po unë e kom thirrë, më, më, më na pajtu kejtve. Po fol be gjallë me Po vapë. s'folojnë. Po me kam bre mu pajtue, me kam. Shef lal, Ha. shef. Pejgamberi alejhi salatu ve selam thot, ata të cilët janë idhnumën me njëri tjetrin ma shumë se tre ditë nuk u nuk u quhet namazi. Ma majr shtraja dorën. Eh, Nuro, njëre ko hoxha. Po, mirë ka hoxha pe të kajnë ty pse të kajnë të mare nazim mare zha ke bo be ti be pis be. Kallzoj çka ke bo. A ki kallzu? Ha? Valla unë s'di gja, mu më therën erdha. E vete, e vete, e vete, e vete. Gjikini ba, vola Nazmi. Jemi bo miq me Nurën. Po hajde be për hajr be, po ju nuk duhet i dhnoheni be, ju duhet gëzoheni. Ku ka ma majr, ene kujshi, ene mik. A di sa zamet është të hi ta kjesësh nosën pi larg. Po vete bre, vete pak ma mirë se qysh jemi bo mik, vete. Mu t'ka hik ca o ca. O, hoxho, edhe ma keq, nausi bile. Ja. Si be nosja? A nose keni marr, a nose ka hik, Ka a unë... dalni be, ej, ka dalni be, ka dalni veç pak, fonni be me rend be, si ja keni përzi kejt hoxhës, o, o, o. Ka dalni be me rend, fonni pak. Një lafë thashën këtu qërë, ja për Sabër, me rend fonni një ka një, spjegojnë se kejt ja kena përzi. Gjë hoxh. Motre jonë, unë jam gjali Nurës. Vllai Dullës i biri Nurës. Po. Motra jonë. Ka konë e martume te djali Tahirit. Edhe s'ka me fukarallëk vendosën shkojnë në Gjermani. Edhe shkon në Gjermani, a gje folshme be mirë, se në ditë në herët kështu me poshtë, dhe një letër, dhe një telefon, ku shkojsh në poshtë, dhe bësh në sen. Po, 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 po. E ne ishin kacafaj si thënë ju agje, na se kina ditë. E ne janë, janë nda agje, ma djalin e Tahirit. Çka banki, që që ki pisi? Une. E she? Rrëqe po. Zate e këna që me motrën tonë. E merë motrën tonë, kthehen ka, shte as Tahiri se di ku e ka renë, as ne se kina ditë ku e kina motrën. E kje qartë, a se kje qartë? E po shtahi ju e diki be ku e kini motrën, po hajde be për hajr, po ju prap miq pas ki ba. Hajr paç, hajr paç, hajr Hajr paç. Bash e ki kat njeri ke qillu. Hoxho, merri pak punë ma kadal, ma hollësisht. Tahiri hala se di ku e ka re, ej. Ma erë be lala Nuredin, te jade, bëjsh pak cocën tande, kabahat like a veç djalin e këtive. E o Xhefeni, tash ke fol shumë mirë. Nesër një kinsh që kina të mirë me ta prej. Hajr bafsh. Hoxho, unë nesër kam me pre Nazmijen. Jo ti be. Allah i naraj. Ki edhe më herët më ka bo bre këta. Jemi konë bela edhe më herët. Po, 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 po. Hoxho, ta i ri e këtë na i, Ja. kina marrë vesh se si zavendësim ki orë ta se të kupton, se pika kete e gje... Unë jam i Xhepçishtit. Po që jam në Lisec. Ama mu më lipin në xhamaj në sheher. Më lipin ka Bogovaja ka Çollopeki, ka Dobroshti ka Nerashti. Hajt ti qesëm ka pak kësaj pune se unë s'ndëraj gjatë më duket a ju ketë probleme sa fedan probleme kanë ki më duket. Po, po, birës. Këtë vllazni i pas ta. S'jam për vllazni, fshat na janë këto. Ka dalë, ka dalë. I hoxha, ka Nazmia i ja? Unë e ka kinxhi jam. Kush dhe e therje kinxhin i pari, unë ka ai jam. E ne mu luj shumë me atë se dhe bëjsh bela, e mushën shajtani ata. A thashën, ekspertën për këtë. Hoxho, a e ki e mend ti dash në qesh kësaj pune ajo? Jo, ju musaesh nuk keni, dbame s'keni, mu më theret këto shajtani kojdigji, ama shajtani pas ka shputauk gjika hik për jush, aja kur ta lis, po unë si dhe kur ta lisëm. Ma ishte, a, a ti dash në qesh ajo? A di gji, ju a dë pajtoheni a si e keni rendin? Nëse nuk shtahi, duhet ta pjeçnojni ene pak këtë punë, ose të gjajni dhe një hoxhë tjetër. Ja, ja, tjetër hoxhë, ja, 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 E pshti. ja, hoxhë, ja, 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 hoxhë, Ja ti, Me se t'kena gjetë? Ha, ha, ha. Ja, ja. Hajde, që të lirohem një ta preshin një Liro abdes. që do, liro që do. Vetë se Shkoj një herë të lirohem ta preshin një vetë do me abdes. shkua? E në mrapa, po. Që në vaj e ki djali me mu, ma. Qa të vene unë? No, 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 re, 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 Mere kish. re, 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 Mere me këtë do. Çoj hoxhën, Dulla, çoj hoxhën. Ma e të janë se s'mshile. Gjuna me avdes, Me avdes. figura me avdesin, gjuna, e morëm qafë. Po, se një jeri për Hoxha. kjo vje, Hoxha me avdesin. bish bishoj, bish bishoj. S'ka, s'ka qare pa e zgjedh këtë punë, ama ti ki me dalë fajtor. Pse unë me të fajtor? Ki me dalë fajtor, se do Ja. marre me të ardhën. Sa din se unë s'm be, i ki do vjet, ama do me na manipulu lë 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 hoxhën me një kinxa? Ha, ha, ha. Nuk kam. A, Benin, biro? Jo, nuk kam. Po, mshim, Nazmi. Ja, ja. Nazmi me një kinç po do. E, ka dalë Hoxhën me me, mat. ka dalë me. Ha vesh ka. Ti e nishte këtë dalë për sobrë për në. Oni, re, te, re, A be se mbarë. re, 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 A, a, s'ke. a, a, di mu këthi prap? A do të hish me mu mrenda? Jo, jo. S'ke te dhe vej unë, e di unë, A, hec a, se... di marrë, po. Po dëvnohom unë, gjadër, aj, shko, Hajde, aj, shko, hajde. shko, hec, hec, raha. Hajde. Have? Dulla, shkoj bre hoxha. Vetë se i velash? Ah, pas ka hik. A thu? Qysh bele një Belon jeri vetë se? Uli, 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 pa që mëre? Më e le një jeri me stinë, ve. Qe, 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 Nale se bo mund. Nale, që pa sinur, që pa sinur, Ej, më kry doj, më veçën në të. Leja dhe këtë skolive, leja, leja. A i të i një? Mua kopja. Ti ke të që sa një ma mirë. Hajde ka tri. Po kris na e ka shumë. Po serios. Zifi, Roma zifi. Më pëse s'kenke, s'kenke be, s'kenke, na jo me kenë qifo shumë s'kenke. Hajde s'kalite, vazhdo, sa që ke, me që ke. Hajde vazhdo është. Po që të japë një vetëm të ke. E prisha abdesin.